Edhe pse është katolik apo ortodox, Luiz Ejlli nuk njeh fare fe në të tilla raste. Për mos bërurimin e veçantë dhe për të mos i ndarë me fansat e tij, të gjithë besimtarët musliman, ai u ka uruar me zemër, gëzuar Bajramin ditën e sotme dhe i bashkohet me ta në këtë urim dhe në këtë ditë të bekat për të festuar. Sigurisht Luiz Ejlli është ndër të paktët persona i cili është gjendur pranë tyre në çdo gjë të mundshme.